Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka reaguar sot në profilin e tij në Facebook ndaj një deklarate të kryeministrit Edi Rama. Kreu i Demokratëve thotë se Edi Rama paturpsisht ka mohuar sot se ekziston një eksod i bashkëqytetarëve tan, që ikin çdo ditë me mira drejt Evropës nga dëshpërimi, padrejtësitë dhe varfëria ekstreme. Duke mohuar këtë eksod, Edi Rama jo vetëm tallet me mira kryefamiliar, të rinjë të reja, jo vetëm tallet me jetën e tyre dhe me aktin ekstrem që bëjnë duke ikur natën nga shtëpitë e tyre, duke shitur çfarë u ka mbetur poshtë shpirtit për të bërë pasaportat dhe bler biletat, por akoma më keq, tregon se ai nuk ka zgjidhje, vjen Matej Basha në deklaratën e tij. Kryetari i Partisë Demokratike shton se ai mund ta mohojë eksodin, por kjo dramë po jetohet çdo ditë nga veriu në jug, në fshatin e qytet. Dhe një gjë është e vërtetë sa që është sot e hënë, se shkaku kryesor i kësaj arratie tragjike është Edi Rama, keqëqeverisja e tij, ortakëria me krimin, kriza ekonomike që ka shkaktuar, korrupsioni dhe hajduteria që ka mbjellë në çdo zyrë të shtetit. Basha ka mbyllur deklaratën e tij duke theksuar se vetëm darja me këtë qeveri e me këtë kryeministër mund ta normalizojë situatën e të frenojë eksodin dramatik të shqiptarëve.